Në këtë muaj festash për të gjitha pasionuarit pas birrës, BM Group organizoi një event me të ftuar nderi në Shqipëri. Si zoti Rick Kempen, ambasadori birrës në Beer & Co., PSS Winkles Family Brewers, që prej vitit 2018. Kempen, i cili është një degustues i certifikuar i birrës, zhvilloi disa seanca degustimi mbi një portofol birrash artizanale, speciale të një lloji të veçantë, siç është La Trappe, Palm, Rodenbach dhe shumë bira të tjera të cilat u shijuan nga të pranishmit. Punoj për një kompani që distribuon birë në Holandë. Jam prej 3 ditësh në Tiranë për të mësuar njerëzit mbi kënaqësinë që sjell birra në jetën e njerëzve. Birra i bashkon njerëzit. Pasi konsumon birrë, është shumë e lehtë që të zhvillosh një bisedë dhe gjithmonë takon njerëz që nuk do i takoje dot, po të mos kishe një gotë birre në duar. Birra është jetike për më shumë bashkëpunim social. Të gjithë duhet të konsumojmë një gotë birre çdo ditë. Eksperti i birrës Kempen u shpreh se është impresionuar nga cilësia e birrës së prodhuar në vendin tonë. Nuk dija shumë për kulturën lokale të birrës në Shqipëri. Jam i surprizuar që zbulova birrën vendase. Më pëlqen që Shqipëria bën birrë me karakter, me aromë të jashtëzakonshme. Jam vërtet i impresionuar me birrën shqiptare. Pavarësisht përbërësve, birë me alkohol apo pa alkohol, bjonde apo e zezë, një gjë është e sigurt që bira është kënaqësi më vete deri në pikën e fundit. Ndaj gëzuar me birë, ju urojmë në këtë muaj festiv.